E ditën e sotme, në Partinë Demokratike, është përmbyllur faza e pare për zgjedhjes e kandidatëve për deputet. Pra, nga informacionet tona, janë diku ke 1000 kandidat të selektuar për fazën tjetër. Çfarë mund na thoni për, le themi, për këtë fazë të parë? Prurit cilat kanë ardhur? A ka persona të ri cilët janë për herë të parë në politikë? Duhet ju them që ka qenë një prurje jashtëzakonisht e madhe, janë rreth 4000 propozime që janë bërë nga antarësia. Pra në këtë kuptim, edhe propozimet janë bërë sipas disa kriterëve që duheshin zbatuar. E para duhet ishte 1% e caktuar nga forumi rinor, pra automatikisht ka shumë të rinj që është më shumë se 10% e të propozuarve janë për herë të parë në politikë dhe janë prurje krejtësisht të reja, si fytyra, si kontribute, si të gjitha. E dyta ka pas një është 30% që vjen nga lidhja demokratike e gruas demokrate. Kjo nuk do të thotë se ato janë antare të lidhjes demokratike të gruas, por që gratë antare të seksioneve gjykojnë se personalitete lokale femra i kanë cilësit e duhura për t'i përfaqësuar, pra ka dhe ekuilibre të tilla që e pasurojnë shumë listën e propozimeve. Tani të nxjerrësh nga rreth 4000, 1000 për ne ka qenë një punë jashtëzakonisht voluminoze, një punë e ngjeshur në kohë, sepse ne nuk kemi pas shumë kohë, rreth 2 javë për ta bërë gjithë këtë, dhe një punë shumë e përgjeshme, sepse ne kemi qenë të detyruar të hulumtojmë shumë rreth njerëzve që propozoheshin. Ne nuk kemi pas të drejtën të shtojmë emra, duhet ishin gjithë të propozuar, por njëkohësisht ka qenë përgjegjësia jonë që zgjedhim më të mirët. Tani pas përmbylljes së kësaj faze të parë, cilë është hapi tjetër, çfarë do të ndodhë? Është faza e dytë, do të kalohet në një seleksionim tjetër nga rreth 1000 që ju thatë, pastaj do vihet tek një shifër afërsisht sa dy fishi atyr i antarëve të parlamentit, cilë do shkojnë për votim një antar një vot. Por, këto që janë në përzjedhën e parë që është lista A, sepse askush nga të propozuarit nuk është i fshirë, si më thënë. Të gjithë figurojnë në një listë dhe përbëjnë korpusin e njerëzve të cilët nesër kur të fitojë Partia Demokratike do të angazhohen në përgjegjësirat ndryshme atje ku e lejon ligji. Dhe në këtë kuptim tani do të kemi një vlerësim shumë më të thelluar, sepse të gjithë këta rreth 1000 do të mbushin atë që quhet formulari integritetit dhe që është një formular shumë i detajuar për mua dhe me pyetje të tepërta, por që duhet të mbajmë parasysh se për herë të parë në një forcë politike shqiptare po implementohet një praktik e një partie e partive të djathta europiane. E gjithë platforma mbi të cilën kemi vepruar ne deri tani dhe po vazhdojmë të veprojmë është e hartuar nga fondacioni Westminster Foundation, fondacioni i konservatorëve britanik. Përfshihet edhe formularin. Pra, ne po bëjmë një implementim pothuajse mekanik të një standardi të provuar prej shumë kohësh në partitë e djathta europiane. Formulari i vetë deklarimit i cili është dërguar të gjithë gati 1000 kandidatëve që kanë kaluar fazën e parë ose vazhdon. Patjetër, por që do shkoj 1000 kandidatëve është një formular gati 30 faqe, shumë i detajuar. Çfarë pretendoni ju me këtë lloj formulari dhe nga ana tjetër cilat janë le të themi kriteret më të forta sipas jush në këtë formular? Ne synojmë që personaliteti i nominuar të deklarojë vetë gjithçka rreth tij, të cilat pastaj mund të verifikohen nëpërmjet institucioneve shtetërore, çështje që kanë bënë me lidhje me krimin e organizuar, me vese personale, me të gjitha këto lloj vesesh, po i quaj gjitha bashkë, të cilat mund e bëjnë atë të papërshtatshëm për të përfaqësuar shqiptarët në parlamentin e ardhshëm. Është, siç ju thash, një formular i hartuar nga miqtan britanik me standardet që ata kanë për të ruajtur integritetin e deputetit dhe që ky formular e vë kandidatin, aspirantin për deputet, e vë në përballë detyrimit të sinqeritetit. Është e rëndësishme kjo. Nëse ai do fshehet diçka, kjo do mund të vërtetohet nëpërmjet, sepse ne kemi akses ligjor edhe tek institucionet shtetërore
për të verifikuar integritetin e njërit apo tjetrit. Dhe sinceriteti ka qenë gjëja që ju ka munguar shumë deputetëve socialist që kur ka dalë ligji për dekriminalizimin, apo të zgjedhurën në pushtetin vendor socialist, dhe që ka bërë atë që ne e dim tashmë, që kanë humbur mandatin e deputetit, kanë humbur mandatin e kryetarit bashkisë. Pas kësaj fazës që të gjithë kandidatët, 1000 kandidatët do të sjellin, le të themi, formularin e vetë deklarimit, a do të ketë një lloj verifikimi nga ana juaj apo një lloj seleksionimi tjetër? Do ketë shumë mënyra, jo një. E para do të jetë bashkëpunimi me organet, institucionet, agjencitë specializuara të shtetit shqiptar për të verifikuar atje ku ne kemi ndryshime. E dyta do të jetë e drejta jonë për të bërë intervista. Ne do t'i thrasim të bëjmë intervista me këta miq, të cilë beten miq, por që ne të krijojmë bindjen plot se e meriton të jetë në listën përfundimtare. Kjo është një gjë shumë rëndësishme, po të kemi parasysh se puna jonë synon të zgjidhë 80% të listës së ardhshme të deputetëve. Dhe në këtë 80%, 20% në mënyrë transparente me vendim të Këshillit Kombëtar i ka kryesia e partisë. Në këtë 80% është krejtësisht përgjegjësia jonë. Pra nuk ka asnjë interferencë nga leadershipi i partisë për fshi këtu bashkë. Ju e keni parë dhe propozimet që kanë ardhur konkrete, por dhe kualifikimet. Si shikoni pjesëmarrjen e grave dhe vajzave në listat për deputet në Partinë Demokratike dhe kualifikimet e tyre? Po shikoj, unë mund t'ju them që ne të zonjat e zonjushat, ka personalitete me CV jashtëzakonisht pasur, ka doktor shkencash, shumë profesore universiteti, pastaj zgjedhjet janë gjithë vendin, propozimet vinë nga gjithë vendi. Tani kemi shumë mësues gjimnazesh nëpër rrethe, zonja, po e kam fjalë mësuese, kemi shumë mjeke nga kemi shumë profesioniste shumë të mirë të cilat në nivel lokal janë të provuara si figura me integritet, por edhe si kapacitete intelektuale për t'i përfaqësuar. Pra ne jo vetëm në mënyrë mekanike e kemi ruajtur përqindjen 30% për zonja, por ne kemi pas shansin të kemi edhe mundësi me zgjedh shumë figura, mendoj unë, figura me personalitet të pasur. Është dërguar nga ana juaj e zonjës Topalli një formular i tillë për të plotësuar? Unë nuk do hyj tek emrat e veçantë. Ju siguroj se shumë nga ata të zëmëruarit me Bashën nga listat e 2017 janë përfshi në zgjedhjen tonë. Pra e kanë marrë ose do ta marrin formularin e vetë deklarimit. Nga vetë deklarimi janë përjashtuar vetëm ish presidentët dhe ish kryeministrat që kanë nxjerr Partia Demokratike, dhe në këtë kuptim nuk është bërë përjashtim për asnjërin. Dhe unë nuk mendoj se duhet përdor pretekse për të shmangur rikthimin politik nga askush, përfshi edhe mikën time Topalli. Dhe ne kemi pas, unë personalisht ju siguroj, si që mund të siguroj unë, por nuk kam vënë re edhe të kolegët e mi një qëndrim ndryshe, ne nuk kemi kujdes aty për të siguruar rehati karriere së Zotit Basha. Ne jemi kujdes aty për të rikthyrë në Partinë Demokratike të zëmëruarit e saj, për të vlerat, se ka dhe të zëmëruar kotë, por që janë pa vlerë, du të them. Por ata që përbëjnë vlera historike, apo intelektuale, jemi përpjekti këthejmë. Dhe e kemi bërë me sovranitet të plot, me autonomi të plot. Pra nëse Josefina e quen farës, unë djehemi fyrë. Unë dhe tani nuk kam bërë farës. Unë kam bërë një punë shumë serioze. Jam përgjegjës për gabimet që mund të kemë bërë, sepse unë mund të kemë gabuar unë dhe kolegët e mi, sepse tani nga 4.000 nxjerrësh 1.000 të kualifikojnë të lësh rezervë 3.000, nuk është kollaj të arrish në një gjykim pa kandar farmacie. Ne s'kemi pas një kandar farmacie, por brënda subjektivitetit tonë jemi përpjekt, jemi objektiv në informacionet që kemi pas në dispozicion. Shumë faleminderit. Faleminderit juve.